Moderatori Arban Osmani ka vendosur që të arratiset për pushime. Ajo ka nisur pushime që nga fillimi javës së ardhshme ku kishte shkuar në Paris, kurse tani ajo duket se është nisur për në një vend në hemisferën jugore të globit. Arbana ka postuar një sër fotosh nga një vend tropikal, derisa ka shkuar se këto janë pushimet që ajo i dëshiron. Perëndimi i diellit që dua, ka shkruar Arbana teksa shihet duke bërë fotografi të saj dhe të fëmijëve të saj. Në një moment ajo shihet edhe me burrin. Kujtojmë se Arbana kishte shpalosur në natën finalet e emisionit të saj, se preqet të bëhet nën për herë të tretë gjatë këtij viti.